përdoret në luftë është gjithmonë në mënyrë të drejtë. Pra, prodhimi do e kërkon kohë, përveç aspekti financiar, kurse hedhja tyre është tepër e lehtë dhe masivisht, kështu që në këto raporte mendojnë që rezervat e tyre në gjithë pikpamjen e arsenalit ushtarak janë shpenzuar dhe nuk janë më në nivelin që kanë qenë përpara se fillonte konflikti. Ky është një faktor ose një element më se mjaftueshëm për të menduar mirë përpara se sa të fillojë një përplasje e re apo të ndërmerren veprime goditëse nga një palë e reaguese nga pala tjetër. Gjithsesi, kjo është element që duhet të shikohet në të ardhmen, por unë mendoj se këta janë faktorë mjaftueshëm, përfshi edhe shumë faktorë të tjerë të reagimeve dhe ndërkombëtare, por mbi të gjitha të Kinës që ka kërkuar për të mbajtur të hapur ngushticën e Hormuzit, i ka kërkuar Iranit dhe dihet që Kina ka ndikim jo vetëm për marrëveshjet e nënshkruara dhe për investimet që ka realizuar në Iran dhe që furnizohet me naftë, nga jo 20% që i naftë në shkallë botërore ai merr mbi 87% të saj, por edhe për shumë elemente të tjerë dhe besoj që kjo është një sinjal pozitiv dhe shpresë të dhënës për sa i përket thirrjes që u bëhet Iranit. Amerika ka këtë dëshirë për të ulur në bisedime dhe për të përfunduar e mbyllur këtë konflikt me një marrëveshje paqe, cila do qoftë koha që jam i bindur në një farë mënyrë që ka treguar dhe historia dhe e kaluara që do të ketë një marrëveshje me kohë të kufizuar. Zoti Prenga, nga ana tjetër presidenti Donald Trump është shprehur optimist se i përket këtyre negociatave, por njëkohësisht ka paralajmëruar për pasojat të rënda nëse këto negociata pra këtë herë do të dështojnë. Si e lexoni këtë deklaratë, pra a shpreh kjo një paralajmërim për veprime konkrete nëse do të kemi ditën e sotme një dështim sërish të këtyre negociatave? Nuk mendoj që ka dy nga skenaret e mundshëm, me që jemi edhe në prag të përfundimit ose skadencës ose armpushimit të vendosur për 15 ditë. Së pari do të ishte edhe dëshira e kujdo që të realizosh nëpërmjet uljes së tavolinë e bisedimeve dhe të përfundohet të finalizosh me një marrëveshje. Por edhe nëse nuk arrihet kjo, minutat e fundit mund të jetë edhe pjesa tjetër e një vendimi të pritshëm, të mundshëm, nga më të pranueshit do thosha, shtyria e afateve kohore të armpushimit me 5 ditë, me 10 ditë, sa mund parashikohet ishte. Askush nuk kërkon që të përplaset ose të vazhdoj operacionet luftarake në këtë situatë që aktualisht ndodhen palët. Gjithsesi, nëse dikush do ta vendosë në rolin e elitit për një çast vetën në vendin e presidentit të Shtetit Bashkuar të Amerikës, tashmë nuk është shumë komod që ai të mund të tërhiqet, por do dale me një farë krenarie që e quan, dhe nëse dështojnë negociatat, atëherë duket sigurisht nuk ka rrugë tjetër nëse nuk ka një shtyre për të patur një 10 ditë, 5-10 ditë armpushim për të parafruar qëndrimet e tyre për të ulur përsëri në bisedime, atëherë detyrimisht që radha për fat të keq do t'i vinte vazhdimit të sulmeve dhe të kundërveprimeve nga ana e Iranit. Cilat do të ishin rreziqet për të gjithë stabilitetin rajonal, zoti Prenga, nëse këto tensione do të vazhdojnë dhe nëse kemi edhe një veprim ushtarak për sa i përket edhe këtyre paralajmërimeve që vijnë nga ana e SHUBA-s? Unë mendoj se vendeve respektive, në veçanti Iranit, edhe për më tepër lindjes së mesme, por edhe globit në përgjithësi, janë më së mjaftueshme që do dojë një kohë relativisht me vite për të rikthyer në gjendje që kishim para se të fillonte agresioni në aspektin ekonomik. Pra, mjafton edhe kaq që do të dojë vite për të rimarrë veten dhe për të kthyer në gjendjen në cilin ishim në aspektin ekonomik dhe kryesisht të goditjes së ekonomisë botërore në përgjithësi. Atëherë, po që se vazhdon edhe më tutje, atëherë detyrimisht që risku dhe rreziqet do të jenë akoma më të shtuara, do të jenë prezent për një kohë relativisht më të gjatë se sa mund të ishte po të ndalonte në momentin aktual që ndodhem dhe në situatën e krijuar atje. Zoti Prenga, ndërka është një analizë politiko ngre këtu edhe alarmin se konflikti me Iranin po dëmton seriozisht të gjithë ndikimin global të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Sa i madh është realisht, zoti Prenga, ky dëmtim i imazhit amerikan në të gjithë arenën ndërkombëtare?
mendoj se duhet ngelemi në pritje edhe për ca kohë, për të patur një konkluzion përfundimtar, por sido që tjetë, pavarësisht se palët do ta shesin edhe kur të mbyllet konfliktit, të dyja do ta shesin përfitore, kam bindjen që në opinionin ndërkombëtar, si autoriteti i presidentit, ashtu dhe i Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka psuar ose do të dalë relativisht i dëmtuar me atë që ka ishte më parë. Kush po përfiton, zoti Pre, nga e gjithë kjo situatë, pra nga të gjithë rivalët e Amerikës? Unë mendoj që ata të cilët po përfitojnë dhe po përvijohet, si mund të themi, një arkitekturë e re, mendoj se është Rusia së pari e pavarësisht asaj prezencës dhe ndikimit pak edhe Kina. E qartë, por nga ana tjetër, zoti Pre, nga i gjithë ky mandati, Donald Trump duket se po shoqërohet disi edhe me një distancim të gjithë aleatëve tradicional të Amerikës. Mendoni se po humbet tashmë SBA mbas këtyre konflikteve edhe mbështetjen e partnerëve të saj historik? Nuk besoj shumë, por mënyra se si u nis e filloi operacioni dhe u mur vendimi, do të cila në vëmendjen e opinionit publik në përgjithësi, që letrën e hapur të ish presidentit të Shtetet e Bashkuara të Amerikës për 2 mandate, Bill Clinton, i cili e ka përcaktuar më së sakti se cila është rruga në raport me vendimin e paraqitur dhe me ekzekutimin e këtij vendimi. Dhe që nga ky momentum do thosha që kjo i përket dhe i shkon për shtat presidentit me atë pjesën dhe modelin e leadershipit që ka, dhe këtu del ai ndryshimi i madh i leadershipit që vërtet ka një përqind të vogël, po në raport me vendimin që merr, por shpesh kjo përqindje e vogël paraqet dhe bën ndryshimin e madh. Kështu që në këto kushte mendoj se ndoshta për të rikthyer pas në kohë mund të ishte ndoshta një formë disi më prezente dhe e pranueshme, duke futur edhe duke bërë pjesë të këtij agresioni edhe koalicionin ndërkombëtar. Këtu e kam fjalën për NATO-n, e cila ka qenë, vazhdon të jetë dhe shtetet e saj që e përbëjnë, sidomos të Bashkimit Evropian, në kundërshtim të hapur nëpërmjet deklarata, pa çka se kanë qenë edhe disi të rezervuar, por deklarata dhe përmbajtja e tyre kryesore ka qenë që lufta atje nuk është mision as pjesë e NATO-s. E qartë, ndërkaq zoti Pre, nga mendoni se po izolon tashmë vetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës veten përmes të gjitha këtyre vendimeve që po marrin, pasi politikat ekonomike dhe tarifat e vendosura së fundmi po përmenden ndërkaq edhe si faktor të cilët po e thellojnë këtë ndarje? Unë mendoj që do të mbetet për të parë në të ardhmen, mbas edhe në të ardhmen e afërt, se cilat do të jenë pasojat, por nuk besoj se do të ketë kaq ndikim drastik të ashpër, sepse kanë edhe një arsye pas së cilës qëndron mënyra e, si mund të themi, rikonfigurimit të NATO-s si strukturë politike ushtarake. Mbase disa baza të NATO-s ku pjesa e Shtetit Bashkuar të Amerikës ka atë të luanit, mund të kërkojnë pas kësaj situate dhe pushimit të luftës e të vendosjes së armëpushimit dhe të paqes nëpërmjet një marrëveshje, mendoj se do kërkohen disa rikonfigurime dhe lëvizje që do të ketë patjetër, po jo konflikte mes njëra tjetrës, dhe kjo do të ishte një nga format më të pranueshme të lëvizjes së këtyre bazave në drejtimin historik e tradicional të përplasjes së lindjes me perëndimin, që do të ishin kryesisht vendet si Polonia, Rumania, Bullgaria, ku do të vendosen, ndoshta në të ardhmen jo të largët, disa nga bazat që do të spostohen nga pjesa perëndimore jugore e Evropës për të zhvendosur në pjesën lindore të saj e pak ndoshta edhe veriore, sepse aty ka qenë dhe do të mbetet vija e përplasjes dhe e konfliktit mes lindjes e perëndimit. Qartë. Mirë, zoti Pre, për të mbyllur, ndërkaq nga ana tjetër, mund të rikthehet besimi ndaj Shteteve të Bashkuara në të ardhmen edhe me një administratë tjetër, pasi sipas analizës pra të politikut, domi në imazhin e SBA-s mund të jetë afatgjatë, por nga ana tjetër dhe i vështirë për të rikuperuar në të ardhmen. Është normale që për ta dëmtuar imazhin dëmtohet shumë lehtë, po për ta rikuperuar kërkon kohë, kërkon
ketë veprime masa, si mund të themi, të kujdesshme, por jam i bindur që edhe kjo mendoj që do të rimerret në një kohë e periudhë shumë të shkurtër dhe këtë më saktë do ta tregojnë zgjedhjet e muajit nëntor që do të zhvillohen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si për qytetarët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ashtu dhe për pjesën tjetër të ndërkombëtarëve. Mirë, zotër Prenga, kemi arritur në fund, ju falenderoj për çdo informacion, ishte kënaqësi. Faleminderit juve. Faleminderit shumë. Mirë, shikues të nderuar, kemi arritur në fund të këtij programi për ditën e sotme, bashkë do të shihemi sërish nesër, deri atëherë mirupafshim.